tyre duke u puthur pushtuan në rjetin, zbulohet historia e bujshme e milionerit dhe ish banorës të Big Brother VIP para shumë vitesh. Fotot e Jacqueline-s duke u puthur e përqafuar me partnerin kanë bërë gjyrën e rjetit ditët e sotme. Partneri i Jacqueline-s është Gjergj Skëndo, emri i dëgjuar për media jo vetëm si biznesmen e milioner, por edhe për shkak të lidhjes me ish-banorën e Big Brother 2, Aida Troka. Në verën e vitit 2009 ishte një kryefjale mediave roza. Aso kohë Gjergji dhe Aida frekuentonin vilat luksoze të biznesmenit për të fshehur sa do pak syve të kurështarve. Sot rreth një dekadë më vonë duket se Biondja Aida Troka ruan njësoj vetëm ngjyrën e plokëve, dikur me disa kilogram më shumë, por sot mund të themi se është një ndër vajzat më të bukura të showbizit shqiptar. Por ky duket se ka qenë dhe fatlumi që ka patur disa kohë Jacqueline-n, e cila tashmë nuk është më në një lidhje.